preje kuranore. Njeriu më i fuqishëm. Jeta jonë përbëhet me detyra dhe obligime, vendime kaluese dhe seriose. Në studime dhe pun, jetë martesore dhe vend banim, udhëtim dhe vend qëndrim, në kohë shëndeti dhe së mundjeje. E të gjitha këto kërkesën, ne përpichemi t'i kryem duke i realizuar shkaktarët si që Allah unë ka urdëruar dhe si që kemi të mbjell në natyrshmërin tonë në esensë. Kjo dukuri është e natyrshme dhe përsëritet në vazhdimsi, kurse ajo që meriton ta kontrollojmë dhe meditojmë janë ndjenjat dhe emocionet që lëvizin brenda nesh, rreth mënyrës se si lexojmë lidhjen mes rezultateve dhe shkaktarëve. Shpesh në trurin ton e lidhim fuqinë e rezultateve me fuqinë e shkaktarëve, nga dukja jashtme dhe mbulesa e tyre materiale, gjë që e nxit shpirtrat të lidhen me shkaktarët. Shpesh në mundjen ton qarkullojnë pamit të më hershme se njeriu më me fuqishëm është a i që posedon shkaktaret material më të fuqishëm. Më këtë rrishë vë mundje një vëretje e vogële e dikuit prej gjeneratave të para që i trondit këto maskime dhe para fityrime të mbuluara. E bua bazë i bëndë e ka përmendur këtë në vendet të shumëta në për e ti. E i bëndë në librin e ti e të fetu el irakije, thotë, Disa njërës shikojnë vetë të manën në urdëresave dhe ndalesave fetare. Adhurimeve dhe veprave të mira janë dëshmitarë për madhështin e Zotit të lartësuar, në të cilin janë urdëruar të adhurojnë e nuk shikojnë në anën e vendimit dhe caktimit të nërë, kadese dhe kaderit. mbështetjes bështetjes kërkimit të ndimes. Kjo gjëndje i përgjigjit shumicës e studentëve të fese dhe adhuruesve. Ata për kundër qëllimit të mire dhe madhërimit që i bënë gjërave të shenjta dhe rritëve fetare të Allahut, prapë se prapë i kapë dopsia pa aftësia dhe dështimi. Kjo sepse kërkimi i indimës të kalau, bështetja, strejimi dhe lutja të kaji, janë faktore që e forcojnë robin edhe i aletsojnë punët. Prandaj disa prej generatave të para kanë thënë se kush dëshiron të jetë njëri u me fuqishëm, letën bështetet të kalau. Këtë rasmetim si i mësipër i përmendur në citatin e Ibn Tejmijës i është atribuar pegamberit pa që qofën bitë. Dhe kjo gjë nuk qëndron si e tjil, si që ka përmëndur dopsit e saj imam e bugjafer u ka i liu. Ky trasmetimi të parve në bënd të qartë se fuqia e vërtet është e lidhur me fuqinë në mbështetjes në Allahun, e jo mbështetjes në shkaktar. Pra, fuqia e mbështetjes është burimi real i fuqis për balë vështërësive tjetës. Njerëzit dalojnë në forcët e tyre në sajnë e sasisë mbështetjes legjitime fetare që ndodhet në zemrat e tyre. Por, para se të flasim për këtë lidhë shmëri, cili është shtytësi për mbështetin në Allahun, thënë më ndryshe, përse mbështetemi në Allahun, dhe si dashur. Ti analizojmë së bashku shtytësit për mbështetin në Allahun, apo ti përgjigjimi pëjtjes përse mbështetemi në Allahun. Si pas perspektivës kuranore, mbështetimi në Allahun nga se mbështetja është treguesi reguesi imanit. Mbështetja në Allahun është qasti kur ne Zbulojmë sinceritetin e imanit ton në Allah unë fuqiplot. Shikoj e këtë provim në fjale në Allah të lartësuar. Dhe vetëm Allahut më bështetjuni, nëse jeni besimtar të vërtet. Majde 23. Në bisedën midis Musajt, pa që i qovëmbit të dhe popullit të ti, të rrheqin vëmëndjen fjale që sila në rrhet në bështetjes. Musajt tha, o populli im, nëse vërtet besoni në Allahun, vetëm te ka im bështetuni, nëse jeni musliman. Ata u përgjigjen Allahu ti mbështetemi o zoti yn Junus 84-85 Kolegzojës Kur i Kuranit mediton këtë gratë të mbështetjes të zemrës në Allahun Strejim të ka i dhe lënjës së pun dhe ati Do të ndryshojë komplet pikpamje e ti rëndësisë mbështetjes në jetën e ti Mbështetemi në Allahun sepse Allah i lartësuar është kujdestari më madhështorë Madja Allahu i lartësuar e ka përmëndur në pes vende në kuran fjallin e njëtë. Një afton Allahu për kujdestar, në surën njësa e ka thënë tri herë, edhe në surën azab dy herë, më bështetu të ka Allahu, Allahu të mjafton për kujdestar, dhe a i ka thënë, të Allahu janë qka në qie e qka në tokë. Një që Allahu është mbrojtësi e kujdestari juaj. Nisa, 132. Nëse Kurani na e përsërit në veshin tonë, 5 herë të njëtë fjali, të mi Allahu për kujdestarë. Val, a janë bushu realisht zemrat tona me këtë kuptim të kësa i bëjmë bal për ceptimeve të jetës? Dhe a jemi duke i përmbushur kërkesat, duke i përbrirë së provat edhe duke u zhytur në hale, të kësa zemrat tona janë të lidhura me qijet duke gufuar nga këtë koncept, të mi Allahu për kujdestarë. A nuk po të mjafton që Allahu është kujdestari? Madi kujdestari më i mirë, i lartësuar që ofta i si shka thëmë besimtarit e mirë. Pra nda i neve në mjefton Allahu dhe i është mbrojtë si më i mirë. Alimran, Imran, 173. e në Allahu se vetëm a i në mjefton, e kush mund të nafroj ditë shka më shumë sa Allahu? Kush i mbështetet Allahut, mjeftohet me të. Talak 3. ku njëri ju e di se filan për gjesit do të meret me rastin e ti, i shtojt siguria dhe zemra zbrazet nga dyshimet, sepse do t'i përmbushet kërkesa, apo jo? E si ti i kënjë rjutë fakti që Allahu është kryu e si këtyre nevojeve, kryu e si rrugëve të përmbushi së tyre dhe kryu e si pengesave. A i do të meret me rastin tëndë nësë në bështetesh në të. Ushim bështetet Allahut, mjaftohet me të. Talak 3 Valë, si do tjetë ndër njerës fuqia ati që Allahu e ka gujdestar. Prandaj gjeneratat e para e kanë thënë këtë fjalë, kush dëshiron të jetë njeri u me i fuqishëm, letë më shtetet Allahut. Si që ka përmendur i bëntejmi në citatin e mësipërm. Pre gjereve që të lëngoj hapur nga abija kur njeri i medito këtë koncepte kuranore, për të cilet vetë Allahu në ka treguar, pas ta i mungesën e dopsisë dhe përfitimit nga këto koncepte në jetën e vetë. Krijoj i lartësuar i e pëshanci në robit të veqë që Allah i fuqishëm të jetë kujdestari ti nësa i mbë në të. Me gjitha të zemre dështon të kthejt nga Allah dhe të lidhet me të dhe bëhet shkak që të ikë mundësia për një fuqim a rëmëndëse. Mbë shtetimi në Allah unë sepse kjo mbë shtetje nga mbron nga pushtimi shejtanit si që përmend Allah i lartësuar. Vërteta i, shejtani, nuk ka kurfar farë fuqie kundër atyre që besuan dhe që vetëm zotit të tyre janë bështetur. Nahal 99 Pra shqeitani është gjithë një prezent në detajt e detajtej të sonë, punon me loj-loj devijimesh që të tërheqë të birin ademit me vete në përfundimin e trishtueshëm. Shqeitani është prezent në jetët tona të shtyne dhe të tërheqë në gabime, shkakton dhe zvese, të josh, fut përqarje, nga t'smon, nga shtron, jep shpresat të remen, zit për keq, të devijon edhe të pengon nga Allahu në gjallë dushime, lëshon në për rrug hapa për të në tërhequr gradualisht në mëkate, në frikson nga varfëria sa her që meditojmë të shpenzojmë në rrug të allaut, në zbukuron të kotën duke vendosur në shablon të naty shmërisë edhe të sëbukrës. Pa hiperbolizuar, kjo është metoda me rezikshme shetanit. Shetanit, Shejtanët u ahumbin durimin njerëzve të së kotës, indzisin për të keqe dhe i zhytin reagimet të rëmbyeshme. Shejtani mundohet të na bëj të harrojmë Allahun, qoftë harres që falet, sikur se mungesa e dituris, apo duke ne i fshehur një rit nga hutimi. Autori në librin El Meraki thotë: "Thuaj se si dituria me harres zbëhet dhe nga hutimi ajo ndodh të fshihet." Ose harres që nuk falet, sikur se prezenca e dituris në mungesë të frikës së sinqeritetit ndaj Allahut fuqiplot. Shejtani është interesuar për dy llojet e harresës. Harres pa dashje që falet dhe hares në qëllimshme nga shpërfilje që dënohet. Në gjuhën arabe fjalla hares i përfshin dy lojtë e saja. Si kurse që djetari i Magribit e Bomer i bën Abdulberi thot, haresa në gjuhën arabe në nënkupton në lënjë në gjëllim dhe si antonim i të kujtuarit. Të dy këto versione janë përmendur në Kuran. Si që përmendi i bën kaimi, haresa në Kuran haset në dy forma, hares braktisjeje dhe hares hutimi. Auloj lartësuar për faktin se shëjtani shtynë dhe tërheqë në gabime ka thënë. Por shëjtani i të ndojë ata në përmjetë saj, pëmës, dhe i nëzori nga jo e mirë ku pa të në qenë. Bekare 36 Vërtet ishte shëjtani e i që i shtyu të sëmbrapseshin, për shkak të disa veprave, gjunaheve që kishin bërë. Alim Imran, 155 Allahu të regon për punët e shejtanit për t'i devijuar të tjerët. Shejtani dëshiron ti çoj ata shumë larg nga e vërteta. Nisa 60. Allahu ka treguar dhe përfutin e përçarjes që shejtani bën. Thuaj Europëve të mi, që të thon gjithmonë atë që është më e mirë. Me të vërtetë. Shejtani ndërsen armiqësi mes tyre. Isra 53. Dhe edhe pasi shejtani pati futur përçarje ndërmjet meje dhe vëllezërve të mi. Yusuf 100. E nëse të ngacmon smonë shejtani me ndonjë të ndim, kërkom brojtje të kallahu. Araf 200. A i pa ashtu ka të reguar për ngacmimin e shejtanit në shpirtra. Dhe thuaj, o zoti im, unë kërkoj mbrojtje të këti prej cytjeve të shejtanve. Mu minu në të dita shtatë. Allahu ka të reguar dhe për mashtrimin e shejtanit dhe shpresave të remet të ti. Me të vërtetës, Ata që kthehen në mosbesim, pasi u është bërë qartë rruga e drejtë, shejtani i ka joshur dhe i mban me shpresat të kota. Muhammed, 25. A i përmendet e dyshimet, pasigurin edhe pa qëndru e shmërin që shejtani njaltë e kënjeriu. Atere do të bëshim si a i, të cilin shejtanët e kanë humbur në tokë duke e lën të kutuar. Enam, 71. A i të rgonë edhe për mënyrën se si shejtani u ahumë diturin njerëzët të së kotës, edhe nëzitje në tyre për qërodi dhe gati të për devim. A nuk e shikon ti se ne i kemi lëshuar shejtanët kunder jo besimtarve për ti nëzitur pëndër prerë në veprat e këqia? Merjem 83 Allahu në ka përlejmruar për loj loj shmërin e metoda dhe të shejtani duke thënë O bite a demit, kur sësit mos ju mashtroj shejtani? Araf 27. Shëjtani na e trazon mëndjen me brenga për varfërin nëse shpenzojmë në rrugën e Allahut. Shëjtani ju frikson me varfri. Bekare, 268. Allahu në lëmëron për poshtërsin e shëjtanit në mbulimin e dhe fshehjen e detyrimeve fetare që bëna i. Nëse shëjtani të bën të harrosh, e nam 68. Por shëjtani e bërit harronte. Jusuf 22 por vetë shejtanit as kusht tjetër nuk më pengoj që ta kujtoja peshkun. Kef 63 Ata i ka vën po shejtani dhe i ka bërë që të harrojnë porosit e Allahut. Mujadele në të mëdhjet, shejtani vendos hapa gradualisht drejt më katëve. O ju që keni besuar, mos shkoni pas gjurmëve të shejtanit. U shëndjek gjurmë të shejtanit, a i do të urdhëroj veç për pun të të këqia. Nur 21. E mos ndiq një hap atë shejtanit. Bekare 208. Po ashtu Allah në të regon se si shejtani e pikturon të koton edhe mëkatet në pamit e sëmjires, reales, përmisimit edhe natyrshmëris Dhe shejtani u a hieshoj atë që bënin. E nam 23. Shejtani u a atyre veprat e këqia. E në Prandaj e shef njëri unë të bëjmë mëkate dhe për një ko, ndërgjegje që orton dhe, dhe u thot atyre për redh, beton në Allahun se ndjejmë dhe më për këtë punë. Allahu ashtë përblef juve me të mira për këshillin që më dhatë. Pas taj shëjtani vazhdon të punoj me të derisa pas një ko e shef duke mbrojtur mëkatin e vetë, duke cilësuar si të natyrshme dhe se të tjeret si pas pikpami, se ti vuaj nga ekstremizmi dhe kam priri për ndalimin e gjërave të lejuara dhe se këto janë fedvat të vjetra, ndërkash koha ka ndryshuar. Këto dhe shumë të tjera mendimet e shejtanit për t'ia ja zbukuruar njerëzve mëkatet. Ku çosh këtë gjë? Kujtoje fjalën e Allahut fuqiplot. Shejtani u zbukuroi aty veprat e këqija. Enfal 48. Dhe shejtani u ahieshoi atë që bënin. Enam en 43.